jemi të ftuar dy artistë. Do ta mbyllim me një super atmosferë sot programi dhe jo më kot. Vendosëm që të kemi një këngë të re e cila do të vijë për publikun ton pas pak në studio. Ata që vinë janë dy artistë mirë njohur, njëri profesor Korshën, tjetri për Metin. Pra, le të themi që kemi këtë shkrirje këtë herë në duetin që ata kanë sjellë për publikun. Vetëm para pak ditësh, në fakt ata kanë lansuar këtë këngë e cila jam e sigurt që do të kthehet në një këngë tepër të preferuar. Se çfarë kanë sjellë së bashku këtë herë për të tretën herë në fakt në këtë bashkë puni me njëri tjetrin, ne do ta zbulojmë pas pak, kënga quhet Hajde më përqafo dhe vjen nga dy artistët e mirënjohur David Gjerau dhe Vask Curri. Unë dua t'i pres fillimisht ata në studio me shumë duar rokitje, në mënyrë që më vonë do kemi edhe këngën e tyre, mirë se erdhë. Ja keni marrë dorë në studio tani, vini vetë. Mirë se erdhën dhe faleminderit që jeni këtu. Zoti Vask, si të kam, me shëndet, mirë je? Në formë? O, po jam shumë në formë. Mi kënaqur me këngën që keni bërë të re me Devisin. Më pëlqen, shumë e mirë. Më pëlqen dhe pa ajo këngë na detyroi që të vim dhe me këtë. Na detyroi tash s'është në një. Jo, jo, na detyroi. Shpirtërisht të dalësh para publikut apo jo? Jo, nuk e kam në atë. Që bëri tre rruga për Metin. Që bëra tre rruga për Metin. Edhe erdha me vrarë me qetë, erdhi me qetë. Me vas, tash na di me atë kokë tim tonë mbajmë që të kemi xhiruar atëherë. Ë? I ke ato. Po kur të vish atje, tash shikosh më. Do të vishë edhe se më këtë në lafë. Ka bletët, ka kafka, ka gjera dhe mirë shumë. Me bletët, po, se është i pasionuar. Po, po. Divis, po, ty si të kam? Si që më shikon, si që më shikon, mirë jam. Në formë edhe ti, këndë shumë dhe le flokë, me më pukët mu? E po thash, thash të më një nga të anonimet. Po shkojnë. Ashtu? E te po. Do të mbaj. Temka, të temka. Temka mirë, të fala ke shumë. Se i dhe repo, se temka, se... Po i ka metur, familia i ka thiru, temka, temka dhe mua përqen temka. E te mjona me i Dani, ishë misi shqiptar, po ndërkot i thret temka, gjitha të emër që ka, er te mjona temka. E përkëdhel. E përkëdhel. Se er te mjonkë, është e qikë gjatë temke. A, er te mjonkë, temkë, shkurës. Si pekorqe, si pekorqe, si pekorqe, me temkë. Ju falenderoj që jeni këtu, jeni shumë simpatik të ty, ju të ulemi.